shkruat me Robaza. Zonja Glover, ekspertja e pamposhtur e zgjedhjeve shqiptare prej vitit 86, ndoshta nuk do të ishte bërë aq e famshme sikur të mos ishte Sali Berisha në politikë. Vendosmëria e saj për të diskredituar zgjedhjet e vitit 86 dhe rezistenca para presioneve diplomatike për të mos rrumbullakosur dorën në raportin e Odihr për zgjedhjet, janë të vërtetë goditja e parë më e rëndë që Sali Berisha ka marrë në arenën ndërkombëtare, pas së cilës u izolua derisa u largua nga pushteti në vitin 87, duke djegur Shqipërinë. Në stilin e tij Allah shqiptara ju përpoq të dërtonte disa teori konspiracioni për të, por më e forta që gjeti Genc Pollo, duke gërmuar nëpër gazeta, ishte se kishte punuar në fushatën e kandidatit për president Dukakis në vitin 1988 dhe me që ai i përkiste lobit grek në origjinë, kjo anglezja quhej e rekrutuar nga grekët kundër Berishës. Gjat shumë banale tani, por kaq arriti të gjej. Përfituroni edhe fytyrën tizare të Pollos kur ja shkrua në letra të verdha këtë fakt, duke llogaritur që Berisha do ta përdorte dhe ai do shijonte stuhin mbi të. Prej atëherë sa erdhi në Shqipëri ka zgjedhjeve dimtare politike për Berishën, zonja Glover shfaqet e heshtur, e hekur dhe cinike në misionin e saj si vëzhguese e pamposhtur zgjedhjesh, por sot ka qenë një ditë edhe më e veçantë për të. Në kulmin e izolimit ndërkombëtar të Berishës, ajo i ka trokitur në zyrë. Mendoni për një moment që njeriu i cili nuk i ka hapur derën numrit 2 të administratës amerikane, Timothy Worth, në vitin 1996, për shkak të raportit të Gloverit, sot gëzohet që i troket vetë armikja e tij e vjetër. E dim të gjithë që është një procedurë teknike takimi me aktorët e zgjedhjeve, ta shefja e misionit të vëzhgimit, e dim të gjithë po ashtu se çfarë mendojnë për njëri tjetrin të dy bashkëbiseduesit. Nuk ka asgjë të panjohur nga një takim teknik përveç cinizmit të një anglezeje që gjen rastin të bëjë një lajm më shumë për njeriu që ajo i ka kushtuar gjysmën e jetës profesionale për t'ia bërë zgjedhjet mangth. Natyrisht ajo nuk reagoi kurrë me emocion kur ky e sulmonte, e akuzonte, e shpallte agjente dhe armike të Shqipërisë. As tani nuk bën komente për të. Duke i trokitur në derë në ditët e tij më të këqija, i izoluar dhe praktisur nga ndërkombëtarët, një përpjekje për të bjetuar si antiperëndimor për mes zgjedhjeve, natyrisht zonja Glover ka parasysh se vizita e saj e gëzon Sali Berishën, ai sa gëzon një kafsh të vetmuar në vath, vizita e ujkut. Është një vizitë për treguar se çfarë është pas 27 vjetësh nga vjedhja e parë e zgjedhjeve Sali Berisha. Është një njeri që vazhdon ta vuajë atë që ka nisur 27 vjet më parë kundër SBA-s, kundër Odihr e mbi të gjitha kundër sistemit të demokracisë në Shqipëri, si biduesi madh i saj. Që ta kuptojmë këtë, duhet një vizitë si kjo e zonjës Glover, e cila duket se nuk ka ndërmend të ikë nga kjo jetë, pa certifikuar çdo orë të keqe të Sali Berishës e jetën e tij politike, si kjo e sotmja. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.